Nëse vendet e NATO-s dërgojnë trupa në tokën ukrainase, do të ketë pasoja tragjike, por jo vetëm kaq, retorika e Perëndimit rrezikon një konflikt me përdorimin e armëve bërthamore dhe përpasoj shkatrimin e qytetërimit. Vladimir Putin po kërcënon edhe një herë Perëndimin. Perëndimi po krijon mënyra për të trembur të gjithë botën, e gjithë kjo kërcënon me të vërtetë një konflikt me përdorimin e armëve bërthamore dhe rrjedhimisht shkatrimin e qytetërimit, tha ai në një fjalim drejtuar kombit përpara Asamblesë Federale. Baba i mjeshtri Rusis na kujton se Moska ka armë që mund godasin objektivet në territorin e vendeve perëndimore dhe përsërit se trupat ruse të përfshira në luftën në Ukrainë nuk do të tërhiqen, nuk do të na zhgënjejnë dhe nuk do të na tradhtojnë nëse Kievi humbet NATO përballet me Rusinë. Nëse Ukraina bie, unë vërtet besoj se NATO do të luftojë me Rusinë, kështu tha kreu i Pentagonit Lloyd Austin para Komitetit të Mbrojtjes së Dhomës së Përfaqësuesve të SHUVA-ve, raporton ukrainska Pravda. Ne e dim se nëse Putin është i suksesshëm në Ukrainë, ai nuk do të ndalet. Ai do të vazhdojë të ndërmarrë veprime më agresive në rajon. Dhe liderët e tjerë në mban botës, autokratë të tjerë në mban botës do të shikojnë këtë dhe do të inkurajohen nga fakti se kjo ndodhi dhe se ne nuk arritëm të mbajmë një demokraci. Nëse jeni një shtet baltik, jeni vërtet i shqetësuar nëse do të jeni ju i radhës. Ata e njohin Putinin. Ata e din se çfarë është i aftë, nënvizoi ai, ndërsa BE i hedh poshtë kërcënimet e Putinit si pjesë e retorikës së fushatës zgjedhore. Fjalimi i Putinit duhet parë në kontekstin e zgjedhjeve të ardhshme presidenciale të 15-17 marsit. Ky është një nga shembujt e shumtë se si Putin po përpiqet të heqë fajin nga lufta, tha një zëdhënës i Komisionit Evropian, sipas të cilit të gjitha këto kërcënime me armë bërthamore janë absolutisht të papranueshme dhe të papërshtatshme, por është ai që filloi luftën dhe që sjell destabilitet. Në thelb po mashtron kombin i cili jeton në ngrushtin e hekur të represionit që të kujton kohën e Stalinit, shtoi ai. Në Strasburg, Parlamenti Evropian miratoi me një shumicë shumë të madhe një rezolutë jo detyruese për të inkurajuar Komisionin dhe vendet anëtare të bëjnë gjithçka që është e mundur për të siguruar që Kievi të fitojë këtë luftë. Nuk duhet të ketë asnjë kufizim të vetvendosur për ndihmën ushtarake për Ukrainën, thot Parlamenti Evropian, i cili duhet përfshi municione, raketa dhe madje edhe sisteme të mbrojtjes ajrore. Për më tepër, të gjitha aleatët e BE-s dhe NATO-s duhet mbështesin Ukrainën ushtarakisht me të paktën 0.25% të prodhimit të brendshëm bruto të tyre, thon deputetët, të cilët u bën thirrje vendeve të BE-s të fillojnë menjëherë një dialog me bizneset në sektorin e mbrojtjes për të siguruar rritjen e prodhimit dhe shpërndarjes së municioneve, predhave dhe raketave në Ukrainë. Dhoma Europiane miratoi gjithashtu një rezolutë tjetër, në të cilën ia atribuon përgjegjësinë vetme penale dhe politike për vdekjen e Navalni Putinit dhe shtetit rus. Varimi i kundërshtarit të madh do të bëhet nesër, ku do të marrë pjesë edhe i ngarkuari me punë i ambasadës italiane në Moskë, ndërsa ambasada ruse në Itali nuk ka lëshuar viza hyrje në vend për parlamentarët. Ndërkohë në kufirin Moldav po monitorohen lëvizjet e Republikës së Veçshpallur të Transnistris, e cila dje kërkojnë ndihmën e Moskës kundër presionit të pretenduar Moldav. Rusia ka vite që shfrytëzon pakicat në Ukrainë. Në Moldavi, Putin përdor të njëjtin skenar me separatistët e Transnistris, deklaroi ministra e jashtme gjermane Annalena Baerbock, sipas të cilës asnjë vend nuk është obor i Rusisë dhe duhet destabilizuar. Bashkimi Evropian po ndjek me shumë vëmendje evolimin e situatës, raporton një zëdhënës i Komisionit. Ne besojmë se stabiliteti në këtë rajon është në interesin e të gjithëve, nënvizon ai, para së gjithë është në interes të popullatës në të dy brigjet e lumit Dnister, dhe në këtë kontekst ne inkurajojmë të dyja palët të angazhohen në një dialog konstruktiv.